E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tyrona Lilin, pikërisht sonte këtu në kanalin Monitor TV për trajtuar edhe një rastin e Suada Muçës dhe këtyre ngjarje në fakt të pahishme që ndodhin në këtë platformën digjitale TikTok. Un jam duke pyetur deri ku do të arrijë njerëzimi për klikime. Disa më thonë që Suada e ka bërë këtë për klikime që në fakt unë nuk dua ta besoj se do t'jetë e tillë. Disa më thonë që e ka bërë për interesin e saj, por mbi të gjitha, do me thënë nëse njeriu toleron që të arrije deri në atë gjendje, të rihet të sakatoset vetëm për klikime dhe të rritën audiencën, të fiton disa lek nga TikToku, kjo me patjetër që është merr. Në rrjetin social TikTok po qarkullojnë disa video ku Suada Muça shfaqet në gjendje të rënduar dhe tregon se është dhunuar. Sipas deklarimeve të saj, ngjarja ka ndodhur si pasojë e gjuhës që ajo ka përdorur më herët, çka thuhet se ka shkaktuar këtë konflikt. Në video ajo shprehet se dhuna ndaj saj ka qenë e rëndë dhe se ndihet e lënduar si fizikisht, ashtu edhe emocionalisht. Rasti ka ngjallur reagime të shumta në rrjetet sociale ku përdoruesit po diskutojnë mbi pasojat e gjuhës së urrëties edhe dhunës, si dhe nevojën për përgjegjësi dhe ndërgjegjësim në komunikimet online. Unë do të sjell disa video që Suada Muça po e sqaron në fakt këtë situatë dhe thotë që i kanë thyer edhe hundën, me sa unë e shoh nuk ka shkuar që të bën kontrolla mjekësore, nuk e ka denoncuar rastin as pak në polici dhe kjo në fakt të lë dyshime që të dyshosh se e gjitha kjo gjë mund të jetë bërë për klikime. Unë nuk e di derisa ku mund të shkon, le ta quajmë budallalliku për klikime, por le ta ndëgjojmë se çfarë ka thënë vetë protagonistja e kësaj ngjarje. Njerëz, përshëndetje gjithëve. Doja me vërtet ju falenderoja përsëri se po më vinë mesazhe pafund thirrje se kanë shkuar gjithë portalet për mua. Doja t'ju falenderoja. Jam shpitime, shiqur Zotit. Sot po e ndjej gjithë dhimbjet, kam shumë dhimbje këtu ke qafa. Shumë dhimbje ke koka, nuk e di çfarë të bëj. Më dhem shumë me si për lëviz. Më misha e nxehtë dhe nuk ndija gjë, tani po e ndjej gjithë dhimbjet. Se di çfarë të bëjmë pas se do shkoj në spital këtu. Se s'po ndihem shumë mirë. Gëzuar festa gjithëve, ju bekov Zoti kudo që jeni. Përshëndetje gjithëve, më falni për këtë ftyrën që kam. Jam të ikë të bëj edhe i kontroll tani se kam shumë dhimbje dhe më dhem shumë hunda, më ka dalë dhe kjo e zeza. Se di, mos më kanë thyer hundën, a nuk e di, do ikë të bëj kontroll, se jam shumë pa qef. Tashi që ka ra trupi qik qetësi, ndjej gjithë dhimbjet këtu ke qafa, ke koka, po thash jam i qik marak për hundën se shodhi qik shtremët. Nuk e di. Shikoni çfarë gjendje. Përshëndetje gjithëve, me këtë video doja t'ju thoja gjithëve që jam mirë themi, se më keni shkruajt shumë veta, më keni marrë se është përnda numri ime nga të ranët. Më keni marrë shumë telefon, më keni shkruajt gjithani, shumë faleminderit, jeni bo shumë merak për mu. Ju rujt Zoti, gëzuar Krishtlindjet, shpresoj t'jeni mirë. Shumë faleminderit për fjalët e mira, ju dua shumë të gjithëve.